Zoti Kadilli, së pari ju falenderoj për mundësinë e kësaj interviste. Në këtë garë që në fillim të saj ju shpaloset një platformë apo atë që ju e quajtët një manifest politik. Shkurtimisht, cilat janë pikat kryesore, ndryshimet apo të reja që ju sillni, që ju i ofroni demokratëve në anë të kësaj platforme? Manifesti politik që unë kam paraqitur para gjithë demokratëve në fillim në deklarim nga selia e partisë dhe pasaj në gjithë takime dhe në media, përmblidhet në fare pak pika, në 5 pika kryesore, po them, ose 5 grupë shtylla kryesore, është e para, ne na duhet një parti më e madhe sesa kryetari, që do të thotë, pesha e vendimarrjes mos jetë në zyrën e kryetarit, por të jetë tek antarësia. E dyta është një parti më e madhe se vetvetja, që do të thotë që partia të zmadhohet nëpërmjet partneritetit, jo më me strukturat tradicionale të forumit të gruas dhe të rinis, por këto të shërbejnë të jetutje si ombrella të organizatave të shumta që penetrojnë nga partia në teritor. E treta, partia duhet të jetë frymëzuese. Partia frymëzon me modelin e saj, mënyrën se si sillet, se si organizon punët e saj, sa demokratike është brenda vetes, sa përfaqësuese është e interesave për te vetes, për të shndruar pra një lëvizje popullore. E katërta duhet të jetë e vërtetë, me kauza jo rastësore, si që sendet e gjetura në rrugë, po me kauza që më bazohen mbi programi, pra kauza programore. Dhe fundit partneriteti brenda saj, me organizimet rrotull saj, dhe mbi gjitha me partnerët strategjik. Është e patolerueshme që kjo parti të jetë në një raport fërkimi apo mos kuptimi me partnerët strategjik, të cilët janë aksionerë të rëndësishëm të demokracisë shqiptare, që janë garant të sigurisë të këtij shteti dhe të lirisë dhe demokracisë shqiptare. Zoti Kadilli, ju shpesh keni folur gjatë kësaj kohe për nevojën e një opozite të re, për një ringritje të Partisë Demokratike. Çfarë nuk kupton kjo në qasjen e kësaj force politike, si në raport me vetveten, po edhe në raport me shoqërinë? Ne du t'i japim fund një përvoje tashmë 30 vjeçare të partisë organizuar mbi inercinë dhe mbi modelimin që kanë qenë që nga Partia Punëse në tutje. Ka nevojë për një parti e cila forcon individin brenda saj, antarin brenda saj dhe e bën atë të frymëzuar, me një karrierë të garantuar, e bën të motivuar, e bën përfaqësues, e bën lider, i mbledh gjithë energjitë e shoqërisë. Kjo do të ishte një ridizenjim total, pra transformim, shndrim total i kësaj partie. Kjo parti nuk duhet të jetë më ajo që ne trashëgojmë, qoftë nga periudha e Zotit Berisha, qoftë nga periudha e Zotit Basha, duhet të jetë një parti që energjizon individin politik, të traditës djathtë, të qendrës, çdo individ politik që e sheh Partinë Demokratike si një instrument për të realizuar përfaqësimin, idet e veta, kauzat e veta politike dhe për të mbrojtur interesat e veta. Kjo është një opozitare. Kryetari aktual, Zoti Basha, flet për një masakër elektorale, një rezultat të 25 prillit i cili nuk mund të njihet, dhe gati-gati këtë ka shfaqur si një vijë ndarëse mes demokratëve, pra mes atyre që e pranojnë këtë qasje dhe atyre që nuk e pranojnë një qasje të tillë. Zoti Basha ripërtyp të njëjtin fjalim që nga viti 2015, kur për herë të parë Partia Demokratike në ndërtimin e tij psoi humbjen e zgjedhjeve lokale, megjithëse kishte një ringritje të madhe, Zoti Basha nuk doli më dot nga kompleksi i humsit dhe vetëm ndryshon cilësimin apo epitetin që zgjedh për zgjedhjet e radhës. Masakër, po mund ta quajmë genocid, holokaust, çfarë do lloj termi emocional. Problematika e zgjedhjeve është e njohur dhe e përsëritur dhe e tillë do të jetë. Do vinë duke u zvogluar apo zmadhuar problematikat, kjo është çështje tjetër. Ajo që është e rëndësishme është të ndajmë përgjegjësitë tona si humbës me përgjegjësitë e kundërshtarit si tjetërsues i vullnetëve. Në qoftë se ne kuptojmë që është tjetërsuar vullneti, duhet jemi të qartë me një gjë. Edhe për atë kemi përgjegjësinë. Në qoftë se dikush e shiti shpresën e Lulbashës me një thesë me miell apo me një sport me ushqime, apo dhe me shumë euro, do të thotë nuk ka shpresë tek vota. Ne do të japim vlerë votës që njerëzit mos e shesin votën. Zoti Kadilli, kjo garë u shoqërua dhe me një ngjarje që mund të quhet tronditëse për Partinë Demokratike, vendimi i Departamentit Amerikan të Shtetit për ndalimin e hyrjes në Shtetet Bashkuara të Zotit Berisha. Sa shqetësues është për ju ky vendim duke patur parasysh rolin, historinë e Zotit Berisha në Partinë Demokratike, por edhe ndikimin e tij në këtë forcë politike? Është patjetër një ngjarje shumë e rëndë, jo vetëm për PD-n, por për gjithë Shqipërinë, sepse Zoti Berisha është personi me cilin u identifikua tranzicioni shqiptar, u identifikua patjetër Partia Demokratike, ish president, ish kryeministër, lider historik i partisë më të madhe në vend, në opozitë. Për të është një ngjarje natyrisht shumë e hidhur.
personalisht kam qenë shumë I qartë që në ditën e parë, madje jam shprehur përpara se të shprehë edhe kryetari në detyrë, madje edhe vetë Zoti Berisha. Zoti Berisha I ka të gjitha mundësitë, synimet dhe etikën që ta mbrojë veten e tij në rrugë private, pa e përfshirë Partinë Demokratike në një betejë. Deri më sot e ka bërë një gjë të tillë. Partia Demokratike ditë mbëj dallimin midis institucionit të memorjes së vet dhe raporteve me partnerët ndërkombëtar dhe unë jam I bindur që një parti demokratike e ridizenjuar krijon hapësira për të prodhuar shumë herë më tepër opozitë vitale, energjike dhe me cilësi njerëzore që do ta kthejnë Partinë Demokratike si partnerin më të mirë të shqiptarëve dhe të ndërkombëtarëve. Megjithatë, duket se ky vendim ka shkaktuar një farë zemrate mes demokratëve pothuajse dhe reagimit në rrjetet sociale. Ju a shihni një rrezik, të themi, të një fryme anti-amerikane që mund të cënojë raportet e Partisë Demokratike me Shtetet Bashkuara? Ndjeshmëria e lartë ndaj figurës Zotit Berisha është shoqëruar dhe me emocionet se natyre, me shprehjet se natyre, por në Partinë Demokratike, parti që është krijuar nga ata që kanë bërë burg për aleancën me amerikanët, që kanë qenë të ndëshkuar nga komunizmi, që kanë dëgjuar zërin e Amerikës, është e papranueshme që të gjallojnë emocionet se natyre dhe ato që spinohen apo helmohet ky raporti me teori konspiracioni, nuk I shërbejnë fare shëndoshjes së klimës në Partinë Demokratike, nuk I shërbejnë fare zhdërvjellësimit dhe rivitalizimit të një opozite të re. Nuk mund të ketë kur një parti demokratike në mos kuptim apo në keq kuptim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me gjithë faktorin perëndimor që garanton sigurinë e shqiptarëve në Shqipëri dhe në rajon dhe lirinë dhe demokracinë e shqiptarëve kudo që janë në rajon. Më lejoni edhe një pyetje të fundit, që në fakt ja kam drejtuar dhe kolegëve tuaj që janë në këtë garë. Po thuaj se të gjithë ju në fillim të saj folët për kushtet të pabarabarta. Tani që kësaj gare po I vjen fundi, si e shihni zhvillimin e saj? Një garë nise pa barabart dhe më vazhdone pa barabart, unë do t'i thosha vetëm diçka. Unë kam kërkuar mes, po themi, kërkesave që shpalla parambledhes kryesisë që modeloi garën, kam kërkuar ngrirjen e administratës partisë. Ne akoma dhe sot që flasim, po të shikoni faqet në Facebook të degëve të Partisë Demokratike janë të mbimbushura me mesazhe për Bashën, të cilat shpërndahen nga ajo që ne e quajmë bërthama digjitale, një strukturë e partisë që paguhet nga Partia Demokratike, dhe zbalancon edhe ajo vetë garën. Ne I kërkojmë Ramës rregulla loje, ne nuk kemi rregulla loje. Ndryshohet data e zgjedhjeve, ndryshohet çdo gjë në shërbim të kacavjerjes të kryetarit mbas karikës së tij që e mban prej 8 vjetësh. Një kacavjerje që tregon edhe një herë më shumë se çdo gjë tjetër atë që kam deklaruar për fat në intervistën me ju spari kur kam shpallur dhe kandidaturën. Në politikë mund të zvaritesh sa të duash, por nuk e çfarë I thua më kur ka mbaruar cikli yt politik. Bashës I ka mbaruar cikli politik dhe për fat keq po do më të marrim me vete në këtë fund edhe Partinë Demokratike. Zoti Kadilli, ju falenderoj. Ju falenderoj edhe unë për të mundësinë.